cum să cutuie si se ridică și ce ti. Adma de ulu, adde ulu. Mă po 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 mlu meni ati turu. Mero me sportivitet, mero de se nuk e asi palja se fundit që po lindër. Po tim të na ndryshoj jeta, më të ndryshoj jeta nuk komplet. Ndryshoj jeta dhe gjov vllajin tënd. Po pse do ndryshoj, më bukur do bëhet, dhe gjov vllajin tënd. Po më bukur do bëhet. Po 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 pa kënte rezitit. Po mos u streso. Të lutem, të kam gjan. Po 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 po. Se si më bëhet, shu sigur. Sigur jam këmbë dhe gjithë trupi im po bie. Mos kimë lak. Më bukur do jetë. Dëgjoj vllajin tënd. Mos u streso kot. Më po them do na grinë, do na gri, do na haj të gjithëve. Se ke gabimur, s'ka gjë më të bukur se të sjellësh një fëmijë në jetë. Dëgjoj vllajin tënd. Mos u streso, të kam gjë. Ke Tereziti, ti e ke Tereziti, më vomi këmbë apo? Mbida vetëm, idiot. Budalla. Ha se do shëm gocën tash. Ju bani ç'të doni. Unë nuk jam gati të bëjmë xhaxha. Falni, ju jeni babaj? Po. Urime, sa po bët me baj, se janë bërë?